ka qënë këto javë të kampenatit shqiptarët. Presidenti Federatës Shqiptarët Futbolit Arman Duka në një intervist për radio televizionin Ora News për emisionin Sport Debat, ka folu për rivalitetin e kategorinë superiore si dhe e curin e këtyre javë dhe vendimit e komisionit të disiplinës nda ekipit Kuksian. Duke qenë që është një gare fort dhe në një fatkesisht, kur prodhon problematika të që ka më shumë nga rëpë. Shpesht media, po edhe në opinionin publik, etiketoni si mbështetës i Skënderbeut apo dhe i Partizani. Tani e, Partizani para dy vjetësh ishte kategori 2 dhe pa jeni më dashamirës. Më ka, kam një gjuhë lloj lloj komentesh. Është vërtet që do të them unë e kam ndihmuar Partizanin, po nëse do ishte kështu për për një nostalgji, unë e kam thënë edhe tjerë nostalgjia ime ka qenë vllaznia. Shu, nuk nuk jam tifozos me Skënderbeun as me Partizanin, nuk kam qenë pak. Po ta shohësh më më e goditur që, sot dhe, dhe nga kam vendimet gjithmonë me Vllaznin. Arman Duka ka konfirmuar se me rindërtimin e stadiumit kombëtar që Malstafa, ndeshjet e ekipit Kuqezi do të luhen në Elbasan ose Shkodër. Ka e, e, dy mundësi reale mm -hmm. për të zhvilluar Shqipëri në Shkodër ose në Elbasan. Ne kemi bërë një lloj le të themi preventive apo parashikimi çfarë duhet për ta bërë shkodrën të pranushme për, për lojë dhe qëfar duhet bërë për Elbasani. Për investimet që kërkon Elbasani apo shkodra, dhe janë Elbasani kërkon më pak realisht, sepse ka është bërë një pjesë e investimit me, nga bugjeti i shtetit vitin që shkoj. Që, e, ajo që kërkuat për në Elbasan është një shifër rrët 1.2 milion euro, ndërsa shkodra afërsisht 2 milion euro. Në fund të intervistës, Arman Duka ka folu dhe për të ardhmin e ti, ku politika dhe pse nuk e ka pëlqyrë ndo mund të jetë ndo shta e ardhmja. Maj dire maj, thonë italianës. Jam i përshëndrua dhe dëshira ime, vullneti i është që të kontriboj në futbolën shqiptar. Për të që qënë që komfort dhe për të për, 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 kur mos të e kur, por edhe mund të them kur. <laughs>